Nëse një politikan kishë me folë gjithmonë vërtetën, kishë me të reguë po mdej situatën si është e tjerë, ai kishë me konë pozitën teme në studio televizive, me folë edhe me vazhdu, me konë konsekuente i vetë vetës. A janë ngrozhdu politikanet për para që kanë luajtur këtë lojë, ose kanë luajtur me kasë shumë karta? Prandaj, në kurse Albin Kurti i ka bo një 300-400 mijë vetë mas vetë, se ka rritë me mashtru. Po në fund... Do më martimi pe palon edhe ti. Po kjo pjesë e punës politikanëve është. Ajo nuk është. Jo. Bej, shiko, ju e kini kesh lezu Machiavelli, zot një ndërëm. Profesioni politikani, pe Machiavelli dhe tu tjo profesioni mafisnik i mund, shumë, so martim. O, është është me... Nga bim fatal kini bo, ju kini eduku brezat, me bo politikanë vënca, paftyr edhe zhvac. Qashtu jem një sunë edhe prandaj se mbo kur politikanë se komendu që zban me mashtruë elektoratën, që do gjithmonë me thonë vërtetën. Se aje pishmonë? Puna? Aje nuk jam pishmonë, po kjo më ka prunë në lëkurën e intelektualit, që në lëkurën e politikanët. Edhe, po në fundit, politikani nuk ka më matë me ato se so që ka më mashtru zjedhësit. Po qaj u kalonë brezave në trashegimi, për që ato ka më vlerësu. Në fundit, na tash për shamull, ja u... Edhe, bravo, konton plot për javljen. Puna? Konton full, plot për javljen. Nejgjit, a? Po. Jo, mu, jo. Jo nejgjit, po me fonsave ti. Pas fonsa... 800 milion të ndeva një bujë mërë. Ata se janë fonsa, ata janë strukturë, veç që kënë dru partijë. Mirë bre, sa do që të këtë vëpruë në mënyrë dhe korupcioni i Albin Kurtit nuk mërët me konë maj malë se i qëvrive ma parë. Nëse këtë të ndera një bujë mërë, edhe të ndera shumë bërimur, shumë ma shumë, është vjetë që të ndera shumë bërimur. Së të kuptoj që intelektual që i tha vetit pak maja. Se për ne që hem këtë loj. A ti shkanë të ndera të një bërimur? E di, kur bënë kontrol pa pa që të ndera publik. Dhe me thonë nëse diko shkanë gritë diskurs. Kompanive që ju në këju, në për dy jo. Po bre. I ka këju struktura qëllën e përmanë qëllo. Po, e di shkanë të ndera një bërimur. Mësë jam një stopër burë? Po, dhe gjo. Po, nuk është... Kratë, që të thoje? Shiko. Mësë arsyëto burë së keq? Na, sytë janë me po. Po, mime, po, pse po e fos një kontratat një bërimurë të këshile... Unë nësë pëtojmë që ka korupcion. Diskursin në Kosovë, dhe më thonë, sidomos të këtë ndirat një burimorve dhe vendosën në këtë pas dhe manë në qdo të ndirë, një konferencë për media, këtë studi televizive i kanë zaptu kështë kushtimisht, sa kanë qenë opozitë. Dhe më thonë, e kanë ngritë diskursin që këto janë... Që s'pengritin të atje? Po, nga burë një minutë, se bëllë folë. Po, tim të prejve mu, fajte. Jo, për të prejve se... A ti shka thuti? Mu vje kesh kërë thuti që s'ko lidhja ta të ndirat një burimurje, po s'ko lidhja. Po këto, do me thonë... Po mirë dhe tash mustym, qëllak, mustym tash se e patëm edhe një intervjist, edhe një intervjist prokurori specialit ministrë, s'kejt për një që është që tjetër me pastaj edhe, okej, është edhe të ndirat një bërimur, por mund tjetë një temë e së ardhës. Zoti Sadiku. Po, mund tjetë një temë e së ardhës. Jo, du të shkojmë, zoti Matoshi, du të lidhemi tash me... Duket që tash është gati kushtrimi nga Strasburgu. Atëherë, përshëndetje edhe njerë kushtrim. Edhe...